Kujeni shok Kosova Gaming TV. Unë jam Ismail ndërsa kjo. Unë jam Shuki, sot për lojna, Babo Trouble, Smile Mile, edhe të dhe bëjt kja la, të ramiq. A ti që ajo se ma ishte i me në vogë, lepo. Ajo qëtu që hec, edhe gjur një top edhe i prish ato të nelt. Dhe im 50 të kënë, se ma ishte i me. Breaker? Se ti që kam një top i vogë, lepo, edhe i gjur që. Një sen, kështu që i gjur në topa. Një top e gjur edhe mi prish ato ati që. Po dhe? Që dhejt edhe vetë i 50, të dugoja kënena i vjetër, jo të ere se kënë lujt. Po dhe kësi, dalin të fuqit që i bësh 3 topa. E, po. Tre topa, i bësha topin e koq me pra. Po, pra, që e. Që ka e në? Më në telefon. Ha? Telefon po më dojë, jasë. Skoder, ka dojë sot që e kime bu? Se përësit nga ka të dështu një video. Në dështu. Qëtë është? Moca! Nuk e blikë të pasi. Për kam përëfitoj të aj tjetër të djali. Të shka të më të bo, kemë të bo shuki. Se t'jone? A, kem të shkon në gjumë. Tarzan kena mu bërë. Tomi, që e bërë? Êshtë pak, kësë djem. Uj. Bërë dhe 500 e bërë të tua? Po, që shtu të tua? Që? Dhe ki pak zonë. Aha. Jok. Pik, tak, staj. A po që të rëmë më rritë? Po më dhe. Doja në mi blikë shtë. A po arë shakë? Jo mi blikë po me instalu. Që qëto po më rritë? Të. Peshë. Këta dush mi kapë të advezlit. Do të me të regu që sha po. Hajtë lujtë, lujtë. Me gjëjë më. Ta shikatë shëtë. Këta dhe shakë i me posë të gjungë përshkëshë? Po dhe në gjungë, këna më bëtë arzatë. Vetë që të kërën wifi jelë shumë. Po. Henry Donald Trumpin. Që do me blitë? Do me blitë. Me instalu. Shkëtë. Me instalu. A që do të qëmë të instalu në e? E këto. Në konekto. Opa. Kjo është leto. Kjo është leto. Këto ekspert që më për kësillon. Njësë është më qaj qëta. Kjo moqoli. Swamp. Në mëllish. Shka të më hanë gjumë në kishku? Jo. E në s'ku më rjenë. O, shka të më hanë? Në zhish bëti. Aaa. Me kokjo, aaj. Po, mosë më kam paku t'i dinë sa barë është djemë s'te gjesh. Kujna e t'i kazon? Do kena më bërë vali, ha? Jo, dështë e më fejnë, ha? E kapi terrore, policë. E, top më për mu. Opa. E të më që bova? O! A bova të rejtë. E të rejtë të është. Në zëtë. A në zëtë tje? Në në që përta ma në zëtë tje. Se ti shok një pokë në është kele. Ta shkëm të avu. Aaaa, mupë, koha mupi. Në do? Në, më bënë në nërboze? Jo, së bënë në kur në avu. Në thashë më se ki në talin gjëzimin në petë. Të të një pak. Koko shumë ish pas të shkaki me një. Tetris. Majt kaloja një Tetris.
Un e scumpos cu un vital, Dumitar. Un e Tetris scumpos. Un e vioare Tetris. Nintendo. Nintendo, mă stai? Tu mi-ai dite. E Nintendo, pe aia. Super Mario. Cursul. E, pătrași. Asta e Tetris. Și mi-ai câtui? Da. Ski. Ja, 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 pa që arre dyqysh me gjithë më këty kjo a këty së bën pa këty kjo së më qilë respekt. Se më të më të gjithë që më bashkë. Se? Shkot. Aha, e gjithë. E gjithë ta. Jo, me këta që e kanë më rullu, këtë opcion për muve. Qega. Qega. Qega, shok që, o është do të tris. Shkot, le, le. Tak, co jeszcze? A ty jeszcze zajmuje duszę na stalu? Co to jest? Na stalu. Spodziewam się, że to jest. Ty, jak się tu jest ty. Mój pan ma. Jonek, ty. Kid sensem to dzień. Nas nie Tarzan. No to Tarzan ma się bardziej jest tak silny. Będzie rano lecił. No dobra. Nie da. Ale nie minuta, trzeba sekunda. Te ten izatki, też już my głupi. Трамвай! Что сейчас мальца и смотрю? Чекнешь про миг, что ли? О! Хе-хе! Что такое, Марина? Все пойчат кон? Что такое, Майкл? Ну, попу, что ли? Курим конный фактуэли, бойся пушки алки. Dar da, i-am zis pe un piac. Ce așa, level pass mai. Ai cru? Nu vreau să mă cită așa. Ce vreau să schimbă pe ce și nu ca în
Gdzie ten jest? Dżungla Kaup. Portugalii tutaj. Kazali szok. Mary nie wie, ten lepiej. Opa. Kuku. Szkoła, wie? The Godfather pod okaczora. A Peg Don Vitor? Czy ja tak? Szum kiecz marikam, bo zombie. A, tu mi wodze. Więc jak ja nakładam idę do domu. Co? Czyliśmy bon Tetris. Masakiem kosz. Po ty tu by krypa czarę. Jukody boga krypa czarę. Dzień, masarowy bol, like, share, comment. Subscribe, się mi na wideo na rolę, szuł szpiti, pryt, pucie kieni. Tak, szuję. Spędz bonem pohaj.